Unë kom thanë, unë jam Endrit. Endrit. Po. Si u ki kallzu emrin e vërtet, a? Ja, hiç. Se duhet me bë si shqiptar. Ja, po, po. Unë kom thanë, unë jam Endrite, unë jam 24 vjetë, unë jam i Gjilanit. Oh! I forti. Ata se kanë ditë hiç? Po. Juria, jo, juria nuk e kanë ditë që Aha, je juria arab. hiç. Pra do të thonë ti ke hi ke improvizu. Po. Ke thonë jam Endriti për Gjilan. Ama kështu shoqëria e thonë, Po. ti 100% shqiptar. Ama interesant tash, karim folim drejte, arabët janë pak më zashkona se sa ti. Po, se Je unë, ti qysh po se origjinal, unë, po se mami është holandez, Holandez mami jot. po edhe babi Ah. është libanan. Ah, Unë jam babi gjysë gjysë. libanez, kurse mami e holandez, ti je Po. gjysë për gjysë. Po. Gjysë evropian, gjysë aziatik. edhe? Po. Ah. Gjysë aziatik, Ja, gjysë evropian. Okej, super. Tash po, tash se u mundova me e kuptu ama ose në paraqitje je 100% shqiptar. Ja. Në paraqitje, po them, mu dok. Mu dok, dok është si më kanë shqiptar, edhe pse nuk je domethënë. Po. A, Edhe pyetje kanë cili futboll manshaft të preferuar? Unë kom thënë Drita. E Gjilanit. E interesant. Edhe Ballkani kom thënë. Edhe okej. Po kështu dy. Okej. Ai shqiptari nuk i di ti këto. Po shqiptari ka thënë cilin Lajpe. Okej, Llapi. E Llapi, po. Okej, Llapi. Edhe ky, edhe çto tjera asnjë. Okej, këto tjera asnjë. Asnjë. Okej, bukur shumë. E tani e, pyetje tjetra ka pas për me dalë te çmimi? Ja, S'ka pas pyetje tjera. Jo shumë, Jo, ama ka pyetje bone valle. Ani, a bone vallet ja? Po, kësyre. E çfarë valle këseve? Normal, valle normal i kom bo. Aj, aj. E, Karim. Okej, bukur. E, tashi